Vetëm Primalat ju sjell qumësht me shije natyrale dhe ju siguron cilësinë më të lartë. Qumështi Primalat është për të gjitha moshat dhe shijet. Tashmë Primalat në çdo tryezë tuajën. Primalat ju sjell elegancën e ëndërruar. Ruan ekuilibrin tuaj ditor dhe nxit energjinë e jetës dhe shëndetit tuaj. Primalat, qumështi më i mirë në Shqipëri. Arstel Group dhe Akras Flavor GmbH, Vjenë, Austri, sjell për ju B52, New Trend. B52, energji shpërthyese. Një karburant i mirë për makinën tuaj garanton një rendiment të lartë në djegie, ruan motorin, bën më shumë kilometra për të njëjtën sasi karburanti dhe motori juaj mund të punojë në një regjim deri në minus 20 gradë Celsius. Risi, vetëm tek Kastrati. Benzinë 100 oktan Ultra Power 100 dhe naftë Ultra Diesel 10 ppm. Direkt nga rafineritë më të mira italiane, vetëm tek Kastrati. Ruaj makinën, ec më shumë kilometra dhe kurse. Ultra Power 100 dhe Ultra Diesel 10, vetëm te Kastrati. Revista Kult tashmë vetëm në web, infokult.al. Këtë javë në webin e Kult mund të lexoni. Teatër, Edipi Mbret, këtë fundjavë në Teatrin Kombëtar vjen premiera e parë e këtij viti. Libri, Revolta e Atlasit, libri që të gjithë duhet ta lexojnë. Balet, La Traviata, Premierë absolute në TOB në muzikën e Giuseppe Verdit. Jeta e natës, Adrian Gaxha dhe Floriani në Saint Tropez Beach Club në 8 mars. Gjuha shqipe, në të gjithë historinë e lashtë të saj, ka hedhur themele të rënda për t'i rezistuar etapave të ndryshme të kohës. Në kohët moderne, ndërsa teknologjia është pararojë e njerëzimit dhe komunikimit, edhe gjuha jonë bëhet pjesë e pandashme e saj. Për herë të parë, fjalori i gjuhës shqipe vjen në formë elektronike, në një botim të ri shkencor. Tashmë është i mundur kërkimi i thjeshtë dhe i avancuar për fjalët dhe njësitë frazeologjike, si edhe shqiptimi i tyre audio, vetëm me një klik. Fjalori i parë elektronik i gjuhës shqipe sillet nga Terminal Albania.